Një 21 vjeçar humbi jetën në një aksident rrugor këtë të martë në aksin Elbasan Librazhd. I riu ishte duke lëvizur me makina afërsitë e fshatit Mengël, kur humbi kontrollin dhe doli nga rruga. Si pasojë përplasjes, i riu ndëroi jetë në vend për shkak të plagëve të marra. Për nxjerrjen e trupit u desh ndërhyrja forcave zjarfikëse, pasi automjeti u përmbys gjatë aksidentit. Shkak paraprakisht dyshohet se u bë shpejtësia si dhe lagështia në rrugë. Edhe në Kavaj, një 66 vjeçar mbeti viktimë një aksidenti rrugor, pasi në vendin e quajtur Bishti Zhurit u përplas nga një automjet, teksa ishte duke lëvizur me motor. Ndërkohë, një 39 vjeçar u arrestua nga policia Tiranës, pasi një ditë më parë përplasi me makinë në zonën e Kamzës një 16 vjeçare, e cila ishte duke kaluar vijat e bardha. Pamjet e kamerave të sigurisë në këtë zonë tregojnë se shoferi nuk arriti të kontrolloj mjetin tip BMW X5. Fillimisht ai frenoi, por çuditërisht me pasilla gaz makinës, duke goditur për herë të dytë këmbësoren, e cila fatmirësisht arriti ta shmangte. Sipas policisë, shoferi identifikuar si Kudosi Kastrati rezultoi se ishte i dehur në timon.